për shëndetje nga qyteti Parsërtis. Jemi live direct nga kryqyteti i maqëm dhe i lasht Pellas Gojlerë, me emnin Vicianum. Këtu, ku mbi të gjitha, është pastërtia. Jam unë Shukriu i vot këllë cili vjen sot për ju ta pastroj këtë kalatë moqme. Zotri i vot këllë, pa e këtu, hajde, hajde të Shukriu, hajde, mere ujë, që ke emnin është, Adonis. Kjo e pak shukala, që të du, që të që të që të damë, që. Që zërë, ta po dhe një që veç veçar. Gjitha pa, që është gjitha që gjitha që gjitha që gjitha që gjitha që gjitha. O, gjithë të jetë, bravo, bravo, bravo. Edhe bravo, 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 bravo. Ta jash gëllion, ja? Një, dy, tre. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, tëmë, nëmë, dhe, dëmëdhjetë, tremëdhjetë, katërëmdhjetë, pesëmdhjetë, gjashtëmdhjetë, shtatëmdhjetë, tetëmdhjetë, tetëmdhjetë, njëzet. E shifni si folë Adonisi i votë kërësi në Bang Bang? Bravo të qoftë, falënderit. Eja, koko Gjambo, Gjambo, ju lutë, vetëm një sekundë, zotëri, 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 kush ka qenë kryqyteti, një sekundë, moj, sa Adonis, kush ka qenë kryqyteti më i vjetër në Kosovë? Kryqyteti së di. Qështë? Prizrejene. I ka i tjeti? Unë jam i Pasomas. Ku është Pasoma? Vështra. Pasoma thuj është... A jetë, a jetë, a jetë, a jetë. Qitëm, qitëm, edhe pa, qitëm, qitëm, qashtu. Qashtu, bra, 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 bra. A jetë, a jetë, urdra? Do të në stasë, të avlej. Po të lutë, na. Hajde, hajde, qëtë, shko, vishë pak, pak, pak. E, falu, Alketa. Moje, vishë pak. Jo, jo, mere këta, vishë pak. Qëtë jam, Adonis, a më mund të shes? Qashtu. Hajde, Alketa, fshilë është keme, që. Ha, bo. Votkel, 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 votkel. Nga kryqyteti i moqëm, ta laj me ujë, ta teri me struj. Se që, një pyetje lutem, a din kush është kryqyteti më i moqëm në Kosovë? U zot, përshëndetje vajza, a din kush është kryqyteti më i moqëm në Kosovë? Qëtë ku jem tash, Vështria. Qështë ka pas emna të tëre? Vështre? Jo. Vicianu. Vicianu, bravo. Ciao, ciao, ciao. A një ala dujnë Hamitin? Jo. Êshtë drejtori klanit? A kishe më po drejtori si ala Udini? Jo. Sa kishe? A, Dini, Dini! Kush është të kryqyteti më i moqëm në Kosovë? Vështreja. Qështë ka pas emna tëre? Vi, vi? Vicianum. Vishe. A mendon që është koha që të kthehet, të ikim nga Prishtina dhe të kthehemi përsëri në Vicianum? Po, nuk është, do të thotë, jo e arsyeshme të mos kthehen ata që të vinë në vendin e vjetër, antik, të adaptohen aty ku kanë qenë të parë, pse jo, kur gjë të keqes. Po, të uqi, ko kushtet Vicianum e moqme, dhe më thonë, për një, për një kryqytet, ha? Po, i ko kushtet, të themi kështu në aspektin tradicional, besoj se po se i posedon të gjitha kualitetet edhe të vjetërsis, edhe të traditës. Po kanalizim, ujësielësa, rrimë kështu, a ka, po s'ka lidhje? Po, tani kohën e funit janë përmirësu, mirë, bajargi këto sene, qaja po thu që bo, po, po, nga të zët. Pa dirë shumë dhe një, hajë, qa u shnet. Where you from? From Senegal. From Senegal, what do? Play football? Yeah. Yeah. Well, with what club? Vushtria. Kosova or FC Vushtria? Vushtria. Vushtria. Do you play forward? You are Messi, you are Ronaldo, you are... Di Maria. Oh, you're Di Maria. Di Maria. Si, si, si. You? Samuel Eto. Samuel Eto, se ci pego. Merci beaucoup, monsieur. Ok, merci à vous. Ciao. Ciao. Lart. Lart. Ismet Munishi, ti ku je, Senegalin ku ma ke. Let's go. Përshëndetje shikues dashur. Jemi live dhe direkt këtu nga qyteti i moqëm Vicianum, se çi pego. This better have my money. Pay me what you want it. This better
Përshëndetje, jemi aty në vendlinjen e liderave të luftës dhe paqes. Jemi në të hyrë të fshatit Buroj. Shkojmë. Ashtë me mirë, Leonore, e kupje a Adinej Smajti? Nuk e di, nuk vlerësojmë na. Po jo, si pas juve, kështë përqen? Nuk e di, këpëla na. Nuk pedim, ani, okej, okay, hajde. Na nuk e dim, vazhdojmë me Adinej dikush tjetër. Mirë dita. Qyshini, dy pyjtje, një pyjtje, për nej, për dyre. Dar dyre. Ashtë maj mirë, hashim ta që sa mi lushtaku. Ram bingo, ha? Ja. Njën, dush me zgjedh njën? Ja, unë asë dhe të zgjedhë. Ja, dhe me zgjedh njën. Se kanë kontribu. Se kanë kontribu. Mare, leti kontribu. Sënë e dalan, sënë e dalan. Pa që maj bukur, cilë është? Maj bukur ashtë një, bro. A, qërë kluni, jetë, jetë, a përse? Shkojmë, vazhdojmë, bro. Hajde. Ja, zë tri, po a ikin dre një takt, bre. Dre një takt që ik që, që, një gjetëm një. Përshëndetje, i kemi një pyetje për dy persona. Ko? Kush është më i mirë, është Sami Lushtok apo Hashim Thaçi? Sami Lushtok. Pse? Pse ka punu shumë për Skënderojn, për Drenit. Hashimi? Po dhe Hashimi ka punu, po për mua Sami Lushtok është më i mirë. Po më i bukur kush është, Sami apo Hashimi? Po më i bukur është Sami Lushtok. Ja, po s'do të të pra. Për mu është Sami Lushtok. Sami më i bukur. Po. Sami. Sami bre. O më mirë Hashim Thaçi apo Sami Lushtok? Det. Ja, tash një ndër shumë zgjedhë. Ja, vaj det. Çe azi? Ola, vaj po. Më i bukur? Det. Ja. Jesh po dëna të fal lart. Sami. Një fort për ty. Hashim. Një fort për ty. Kulla. Ja, është më i mirë si pas te Sami Lushtoku, Hashim Thaçi. Kush? Sami Lushtoku, Hashim Thaçi. Për mu dytë jënë të mirë. Njënë ndësh me zgjedhë? Jo, allohaj, si doja së njënën. Pse? Pse dytë jënë të mirë. Ma i jeshëm kush është? A, ma i jeshëm... Dytë... Da, ja, doj, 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 doj. Hashim. Aaaa, njënë!